vendet e Bashkimit Evropian drejt vendeve më të zhvilluara dhe me standarde më të larta. Sot mjekët largohen sepse ne nuk e konkurojmë dot Gjermanin. Pra pavarësisht se ne i kemi rritur paga dhe vetëm rritja e fundit po ti referoheni për mjekët specialist, menjëherë një rritje e prej 500.000 lekësh dhe rritja e vazhdueshme që po të shohim statistikat po shumë fishohen pagat e mjekëve. Por pavarësisht të gjitha masave dhe investimeve në infrastruktur, ne nuk e mohim dot që nuk kemi standardet e Gjermanisë, nuk kemi standardet e Britanisë madhe. I kemi kushtet shumë herë më të mira nga çka kanë qenë, por mjekët gjithmonë do të ndohen drejt një jete më të mirë, drejt kushteve më të mira, drejt pagave më të larta. Pra kjo është arsyeja. Ndërkohë që për sa i takon tarifës, e përsëris dhe njëherë që tarifa nuk është ajo që keni në relacion, ajo ka qenë një përllogaritje e për afërt nga Universiteti i Mjekësisë, por e kemi përfshirë në projekt ligj, e kemi e theksuar që me njëherë pas miratimit të këtij projekt ligjit do të miratohet me vendim qeverie një metodologji si përllogaritet tarifa, kostoja më sakt, dhe do tjetë vetë Universiteti i Mjekësisë që çdo vit do të përllogaris koston, sepse ka shumë element, edhe numri studentve është një element, edhe investimet, edhe numri i pedagogve, pra ka shumë, është një metodologji, le të themi, shumë komplekse, dhe për këtë arsye, ne kemi menduar që tjetë Këshilli i Ministrave, tjetë qeveria që përcakton metodologjin, në mënyrë që dhe për llogaritja që bën Universiteti i Mjekësisë tjetë sa më korrekte dhe t'i referohet vetëm kostos. Sepse, ngrit këtu një pyetje që pse është nevoja për të mbajtur diplomën dhe jo të kthehen parat. Qëllimi ynë nuk është që të sigurojmë të ardhurat. Qëllimi ynë nuk është fitimi në këtë rast. Qëllimi ynë është vetëm që ne të nxisim, të motivojmë sa më shumë mjekët, të mbajmë në Shqipëri që të plotësojnë nevoja. Ky është detyrimi që ne kemi. Dhe nuk po i referohem më arsyeve të largimit të mjekëve, po gjithsesi do ta shtoj edhe një element që sot jemi të gjithë të vetëdijshëm që vendet e Bashkimit Evropian kanë shumë më tepër nevojë se ne për mjek dhe punonjës të sistemit shëndetësor. Dhe në mënyrë të vazhdueshme, ata kërkojnë, mund të shikoni dhe në mediat e tyre dhe në gazetat e tyre, çdo ditë ka njoftime për nevoja edhe për mjek, po dhe për profesionist madje të fushave të tjera. Dhe ata i kanë liberalizuar procedurat e punësimit, po dhe marrjes së lejes për punësim nga vendet e jashtë Bashkimit Evropian. Pra ju e dini shumë mirë që sot një mjek që shkon në Gjermani apo në një shtet tjetër të Bashkimit Evropian e ka shumë herë më të lehtë edhe të punësohet sepse nevojat aty janë shumë të mëdha, por edhe që të pajiset me leje pune apo me dokumentacion tjetër. Dëshira e mjekëve ka qenë, apo dhe qytetarëve të tjerë nga vendet e rajonit, ka qenë edhe më parë për të shkuar drejt këtyre vendeve, po ka qenë shumë e vështirë, ka qenë e pamundur që ata të integroheshin në një institucion shëndetësor për të punuar njësoj si dhe shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian. Kështu që prandaj sot ata e kanë shumë herë më të lehtë të shkojnë, të punësohen, sesa prandaj nuk dua që ta lidhim faktin që numri i mjekëve që shkojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian dhe punësohen është më i lartë se sa më përpara me kushtet e sistemit. Sistemi ynë patjetër që ka nevojë për përmirësime, ka nevojë edhe për shumë nisma të reja, ka nevojë edhe për masa të tjera, por është shumë herë më mirë se çka qen para disa viteve. Faleminderit. Më falë, zoti Alibeaj, për pytje dhe më pas.